Aktori Romeo Veshaj dhe Heidi Baci duket se I kanë dhënë fund marrëdhënies së tyre brenda shtëpisë së Big Brother VIP. Dyshja kanë marrë vendimin për të ndarë, ndërsa nuk dihet nëse do të ketë një rikthim mes tyre. Heidi ka pretenduar se Romeo ka vendosur në dyshim ndjenjat e saj, duke shtuar se është shumë e rëndë për të që aktori nuk e beson, nuk dua që këtë vajzën ta vras me fjalet që nxjerr nga goja. Por në momentet e para që kam pasur konflikt me Heidin, ka qenë të loja me buton. Unë doja përgjigje dhe kjo më mërzit, ju drejtua ai, Heidi, që kur u zum herën e parë, aty Romeo më vuri në dyshim total. Që atëherë, sa do që I kam thënë se situata ishte shumë më e cekët se aq, gjithë këto ditë ndjej që ai ka dyshime të mëdha te unë. Dhe ma ka thënë. Thotë që sa do mundohet ta kaloj, unë ja rikthej. Por unë nuk e bëj që të ndihet keq ai, por që të flasim. Prandaj e kam pyetur, jo për t'i bërë ndonjë dëm. Doja vetëm shpjegime dhe kaq. Nuk do të thot vëzhgim si që ka marrë shablon. Unë e ndjej që është ndryshe edhe pyes. Nuk është se dua ta lëndoj. Ishte shumë e rëndë për mua që të më thonë që s'më beson më, Romeo, duke u munduar të mos lëndosh të tjerët, e sheh duke lënduar veten. E kam të vështirë të flas për Heidin, sepse është njeriu më I dashur që kam këtu brenda. Për mua është shumë e vështirë. Është shumë e vështirë. Këtu ka kamera nga do nuk dua që këtë vajzën ta vras me fjalët që nxjerr nga goja. Por në momentet e para që kam pasur konflikt me Heidin, ka qenë të loja me buton. Unë doja përgjigje dhe kjo më mërzit, Heidi, jo përgjigjet I merr, Romeo. Unë nuk mund të kem kur dyshim të njeriu I zemrës që po më lufton, po më vëzhgon. Unë se mendoj kur. Mund të ketë forma të tjera. Apo të vëzhgoj unë ty? Dëmëtarë po luan në mbrojtje dhe unë jam në sulm. Unë mendoj se çdo gjë është okë. Deri në momentin që nga hiqi Heidi, dëmëtarët I nga butoni nuk e ndryshuar fare, Romeo, kam ndryshuar. Është loj, Heidi, nuk është loj, Romeo, ti do t'i nxjerrësh nga një anë. Ne I komplikojmë. Gjërat janë të thjeshta. Ose më do, ose jo. S'kam fokus në asnjë vend tjetër, Heidi, sepse ti nuk e pranon që ke ndryshuar dhe dukem budallaqe unë. Nuk ta them ashtu, Romeo, ashtu e thua. Më duket si kur e thua nga hiqi. Ti ke dyshimet e unë. Kupton apo jo? Jo unë të ty unë e kam shumë të vështirë komunikimin këtu në shtëpi, në këto momente tani. Kjo gjëja nuk është lojë. Unë e di që ka kamera dhe nuk do të doja kur që të isha shkaku që kjo goca të qante, Heidi, as unë Romeo, më lërë të mbaroj. E vetme gjë që më bënd të ndihem keq në këtë shtëpi është kur unë mërzis Heidin. Kur më thonë që po I ushtroj presion Heidit më ngarkon akoma dhe më shumë. Unë nuk e dua këtë lloj gjëje. Nuk e kam vënë në pikë pyetje. E kuptoni në çfarë kushtesh jam unë? Unë nuk bëj një pyetje dot, Heidi, çfarë pyetje nuk bën dot? Jam unë ajo që zbëj dot pyetje, Romeo, je sulmuar ti apo jam sulmuar unë?